Unë jetën teme kur s'kisha pranu me kanë veteran pjesëmarrës. Çka na kupton fjala veteran pjesëmarrës? Veteran dezerter. Unë besoj 3 janë arsyet që janë rritur. Unë besoj. Dhe arsyeja e parë ka qenë Jumi dha një ofertë. Po them ofertë. Ai ushtar i cili demobilizohet dhe hjek uniformën dhe e len armën, don mu integru në jetën civile i ka 5.000 marka. Çka ndodhi? Tash unë s'po du, ndoshta njerëzit tu mendu që janë varfëni X personat përgjeshëm dhe të pa përgjeshëm filluan dhe shumë vërtetima për të marrë që të 5.000 marsh. Betohem zot se ka marrë. Ma vonë, ju me thana, kemi ditun që janë 13.000, 14.000, kemi para pa këto 5.000 euro, tash o bo rrit numri, janë 2.500 euro dhe më në fund të janë 700 euro. Do thotë, aty është bo fryrja e listave. Qëllimi ndoshta ka qenë që këta kanë dalë për luftës, janë të varfën të marrin pare. S'përjashtohet mundësia që ndoshta ka pas edhe gjëra tjera aty, po unë besoj që kjo ka qenë arsyeja e parë. Arsyeja e dytë ka qenë punësimi. Kush e kishte një vërtetim të veteranit u punësonte. Dikon hajtë shoh vërtetim, vllav të hallës doja tezë dhe ashtu dhe fundit ishte rritja e klientelës për votë. Dhe sot unë jetën teme kur s'kisha pranu me kanë veteran pjesëmarrës. Çka na kupton fjala veteran pjesëmarrës? Veteran dezerter. Pjesëmarrës në luftë në Kosovë ka qenë prej aty në fëmijëve që kanë gjetë që kanë lidhur në mal, e deta i plaku 90 vjeçar. Gratë që kanë bërë buke. Krejt kanë kënë pjesëmarrës. Po ligjet është shumë qartë, ai që ka pas armën. Dhe po të ishim kanë 60.000 në rryshe zhvillu luftë. Kjo edhe për historinë është këtë, se nëse mësën që Serbia u bëllava shumë me 60.000 ushtarë, në normal që jo, ai tash rezistenca është doshtë në koma e madhe. Tash asnjë përqen po i bie se s'ka marrë pjesë luftë. Edhe tash realisht krejt populli ka marrë pjesë luftë. Intervenimi i NATO-s nuk do ishin po. Vetëm pse na kemi luftu. Po pse e ndëbuj popullit tonë për aty. Unë për shembull e kam parë një dokumentar në Norvegji. Gjithë do të mund më kanë veteran. Dhe a din sa gradat i mora i plaku të kom vinë 92 vjet i shkon, ja vendosin gjithë ato pllaka si njeri dhe a di çka kish bëj. Gjatë luftës së dytë botërore i kish mësu 4 vjet ka me ik pi kufini mos më rëndor të armikut. Dhe ato kishin shpall hero. Na kemi heroj të gjallë, kemi heroj të vdekun, edhe nuk ja dham tretmanin e dumë të gjithve. Po të më drejten, nuk kom full. Që marrën shumë e këto gjona. Ta mas mjetë edhe një lume Allah. Por njerës nuk është shumë rëndësi. Për këtë tokë na do të me vdekë gjithë. Për këtë vend, sepse Allah me dertë neve na kishë falë në Amerika, në Japonia, në Gjermania. Po këtu e kemi riskën tonë, këtu e kemi vendin tonë, këtu do të fillojmë, do të punojmë. Do të mundohemi eduku gjeneratat e reja, edhe jam shumë i lumtur që kam mujtë mi përballu gjithë i presioni, edhe me gjithë veten në vendin tem, edhe me jetu, edhe fëmija e mi sot me kanë këtu.